të dashën miq, mirë se erdhët në para e pasuri. Emigracioni e ka shoqëruar gjithmonë në shoqërinë shqiptare, që pas viteve 90 atëherë ku ndodhi edhe ndryshimi i sistemeve. E në gjithë këto vite ka pasur disa vale migrimi, impakti tek ekonomia në tërësi dhe shoqëria ka qenë negativ, pasi dihet largohet truri, krau i punës, ata që janë kontribuesit në rritjen ekonomike, kontribuesit në skemën e pensioneve, po padyshim edhe konsumuesit e gjitha të mirave në ekonomi dhe parave që hidhen padyshim në qarkullim. Por të dhënat e fundit, Institutit Statistikave, ne i kemi uh, arritur që të sigurojmë para prakish pas e instat për të që t'i bëj publike nesër ose pas nesër për median dhe publiku në tërsi, të regojnë se gjatë të 10 muajve të 2017, duke bërë një përlogaritin në mjetë shqiptarve që janë larguar nga vëndi dhe atyre që janë në konsiderohet një numëri math të cilët janë larguar, jashko five të Shqipriz nuk janë rikëthyër më. Numëri është i janë larguar nga vëndi dhe atyre që janë në math A është kjo një emigracioni heshtur për këtë në flasim me njerë pas insertit. Emigrimi është një ndër ato dukurit e dhimqme që ka shëqruar Shëqërin Shqiptare që pas viteve 90, me hapjen e kufive dhe ndërimin e sistemeve qeverise. Në historinë bëj 27 vjeqare të sistemit kapitalist, shëqyria nje 4 valë të mëdha e migrimi. E para është ajo e, e periudhës 1990-1992, me hapje në kufive, ku rreth 1 milion shqiptare migruan kryesisht në vëndet Qinje, Itali dhe Greqinë. Fala e dyte e emigrimit është ajo periu dhe vitive 1996-97, ku shka ku bërë shembje e firmave piramedale. Pjesa dërmuese e shqiptarve humbën kursimet e tyre dhe u detyruan të emigrojnë për të kërkuar një fillim të ri. Rëth 500.000 vlerësot nëmri atyre që u lerguan. Valja e trejtë e migrimit është ajo e vitit 2011 me heqen e vizave me vendet europiane. Në këtë periud, numri të larguarve vlerësohë të jetë rreth 300.000. Vala e 4 që ka goditur vendin është ajo e vitit 2015 në vijim, të dhëna zyrtare flasim për rreth 400.000 të larguar në këto vite. Me styre ata që kërkojnë azil, kërësisht në Gjermani, Fransë e tjera. Dhe së fundmi, edhe emigrimi i heshtur ku qytetarët thjesht ikin fsheur azje nuk thejen, por nuk kërkojnë azil, duke sfiduar fatin në përpjekje për të ndërtuar një jetë të re diku tjetër. Të dhëna të institutit të statistikave të regojnë se gjatë 10 mujorit të 2017-ës, duke bërë një balans të hyrjeve dhe daljeve të shtetasve shqiptar, rezultohën se nga vendi a lërguar 373.428 persona, kundrej 259.980 të të gjithë vitit 2016, pra në 10 muaj, bi 113.000 të ikur më shumë. Një goditje për ekonomin e vendit pasi lërgojt truri dhe krau i punës, ata që kontribojnë, por edhe që konsumojnë. Një situatë të tilë të siel ndërmend një nga shprejit më të bukura të filozofit dhe ekonomistit politik Karl Marx. Një riu është kapitali më i qëmuar. Jam në studio me Panajot Soku, ekspert i njërë për qështjet ekonomike. Mirësa Erda. Mirësa Gjeda. Të dhënat e Institutit Statistikave, Kemi bërë krasimin për 2016 dhe 2017, zotë i soko. Hyrjet janë grafiku me njërë të kuqe, daljet janë grafiku me njërë të kuqe, hyrjet janë grafiku me njërë blu. Në vitin 2016, 4.852.000 shqiptar kanë dal nga Shqipria, 4.592.000 kanë hyrë. Diferenca, 259.980 shqiptar nuk janë rikëthyër gjithë vitit 2016. Të dhe e të fundit të instat janë për vitin 2017, 10 mujori rezultojnë se 4.368.000 shqiptarë kanë dalë nga vëndi, 3.994.000 janë rikëthyër. Diferenca, 373.428 shqiptarë janë larguar gjatë djetë mujorit të vitit kaluar dhe nuk janë rikëthyër. Në që ofse do të bëjmë krasimi në djetë mujorit të 2017, me gjatë gjatë gjithë viti 2016 rezultojnë se janë rreth 113.000 shqiptarë të cilët nuk janë rikëthyër, pa bashkësi se kanë kaluar kufirin. Êshtë kënjë emigracioni heshtur, pasi ka diskutime ka debate mes ekspertme në qofë mund jet të jetë kënjë një reguës që hedhë dritë mbi këtë fakt? Po, pa tjetër, unë un nuk e diskutoj që hedhë dritë, sepse do të kishim në qofë do të ishte një rend normal si mm -hmm. i migrimit populatës pra i ike dhe hajdje, dhe, dhe këthim brapsh më pas, ne do të kishim plëcuar një 259 mishen e vjetëshme, dhe do të ishim ose në të një të rende, ose diku më pak, ose diku më shumë tu kemi gati 150% të vlerës që kemi pasur vjetë në 2016, e kemi në 2017, pra nga 259, kemi kaluar në 373.000, që bje 113.000 një njërës mungojnë, pra dalin dhe nuk sehen më tepër se hen më te se sa që kam pasur vjetë në 2016. Pa tjetë që kjo, shiko, emigracioni ka, le themi... A shi lëvizit të, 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 të anisim që këtu, në fund fundit, kufit janë të hapur, Ne kemi edhe pjesën që mund të lëvizim, e kemi pjesën liberalizimit të vizave, është një lëvizja normale në gjithë botën njerëzit lëvizin, për për më të mirë, për një kushte, pse pëse duhet të shikojmë me, me ka që nota A është këtë regues një, një sinjal alarmi, apo tjeder, mund të akusterojmë normale? Pa, pa tjetër për shkak të masës që si ka, pra për masa e ti e bën alarmuse, sepse në qofse ne i kthehemi të, të njëtit grafik, pra të njëtit të mm -hmm. dhënave, që flasim për të huajt, të cilët tashmë kanë ardhur në Shqipëri dhe kanë dalë nga Shqipëria. Ne shohim që diferenca, do të thonë, këtu nuk mund ta gjejmë, por tek të dhëna që diskutuan bashkë më parë. Diferenca të huajt është vetëm 1800. Pra nga 4 milion 500 ishën të të huaj që këshin hyrë dhe të dalë. Pra, janë paka shumë atë e shka në hyrë dhe ata kanë dalë. atë e dhe ata kanë dalë. Sepse naturisht që të mbyllet të kuadrojë gjithë e lëvizjes, duhet që dikush i hynë, dikush i hynë i huaj të dalë. Dhe dikush i që të dhe të hyrë. Pra ne kemi një periudhë shfrydzimi uh, qëndrimit dhe në tre muaj brënda një viti, kështu që brënda, brënda një periudet të tjilë, që të kemi një kapërcim ka shtë madhë, nga 0, në 259.000, tashmë jemi në, në 373.000, dhe po presim dhe raportin e fund vitit, shumë në zesit oh, të dalë, kjo pa tjetër që të regon që këtu ka diçka që në shkonë është anomalike, në ratë parë, dhe dyta, bë, më, për të shprejrë dhe opinionin tim, kjo është të regu si qartë, sepse mënyrës të si emigrojmë tashmë, ka evoluar, Ka pësuar Ka e të mutacionit nuk, nuk, nuk me me dhe zyra për mm -hmm. dhe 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 nuk dhe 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 në shtetin dhe dhe jo. Ka tash njerëzit janë të qartë që shtetet prise nuk do të presin. Pra nuk kërkojnë azil. I kanë kan kuptuar të gjitha mesajët e Gjermanisë, Fransës, e gjitha mm -hmm. vëndëve të bashkimit e Europian, që nuk do të japin më azil, nuk do të japin më leje, qëndrimi leje, pune aty, që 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 bëjnë? Shkojnë, asë nuk registrohen, as nuk i thonë as kujtë, përpikjen dalë në tregun e zitë punës, të majnë atë tregë, të, të, të fitojnë atë punën e parë që do tjetë e zezë, do tjetë në të zezë, dhe të presin ndoshta për një politikë lehtë në të ardhmen. Pra, që gjitha mbarojn, të gjitha këto ultimatumet më barojnë, të gjitha këto, le themi, gjakrat e në zetë të relaxohen, në pasën të ardhmen, kur të hapet dhe një dritë jeshile me e madhe për ta, të fillojnë dhe të aplikojnë për për dokumentë. Grafiku nëmër 2, lutëm regjia, impakti të këkonomia pa dushim është negativ, në qëse do të rendisnim disa nga uh, efektet që kanë. Ne në fa grafikish kemi bërë, uh, kemi marë një grup mosh. Ata që kanë lindur në vitet 1982-1986, presupozohet 36-32 vjetë, dhe me thënë kjo, 32-36 vjetë, që për janë edhe në kulmin, le temi si, si, si kontribu zemr, e, uh, si, si si krapune dhe si kontribues. Kemi uh, numërin e banorë, membrëve të kësaj grupë moshe në vite. Në vite në 2011, 2011 kanë qënë 293 mi gati, 2000, më, më falë, 2011 293 mi, 2016 256 mi, 2011 215 mi, 2016 216 mi, dhe viti 2016 mi, 184 mi, diferenca në që se do krasojmë, viti në 2001 me 2016 pra në 15 vite, rezultojnë që janë 108 mi, 168 uh, shtetas shqiptarë të kësaj, kësaj moshe më pak, pra 37%. Shte frikshme. Kjo e rezulton e që këta kanë hikur? Pa tjeder. Ta e mungojnë regjistit të shtetit, shu që naturisht që këta kanë hikur, mm. dhe kjo është problemi kryesor, kjo është problemi kryesor që ka që sjele si emigracioni. Ose më sakt, qëfar prodhën të keqe emigracioni, është fakti që nga mosha e cila do të ishte, sepse kjo është mosha 32 dhe në 36 vjeç, është mosha që do të ishte kontributoria kryesore në skemën e pensioneve. Në fakt i marr një grup moshe, ta shohim atë grafikun po, numër tretë, lutem regjia, është do, një moshë disi më lart, zoj soku për por, por, por gjithsesi është pjesa e le të themi e kulmit të punësimit. Bëhet fjalë për datëlindjen 1177 1981 Më dhe që bje 21 me 37 vjeq. Me 37, 21 vjeq. Në 2001 në ka qënë 230.000 gati, në 2006 në 183.000 fillon rënja, në 2011 në 167.000, në 2016 në 161.000 që ose do krasojmë në 15 vite, 68.000 gati 69.000, ose 30% më pak është i mungojnë të letemi tregut shqiptar dhe vëndit kjo grupë mosh. Pa tjetër, dhe kjo është problem shumë i madhë, sepse impakti i këtyre të dhënave që ju publikë shpikoni sot, është katastrofik përsa e përket shëgjërisë. Se pare nga aspekti ekonomik, i mungon tregë. Ta janë, dhe themi, pjesa me shëndoshe të tregut. Pra njëzit janë punë, që janë të fuqishëm, që punojnë, kryojnë në tilë moshë, kryojnë më shumë të ardhë, dhe këtu i më këtaj më tregut. Ta i më kontributeve, skemës së pensioneve. pa. Ta i kontributorët bazë, kjo është moshat bazë, kjo dhe ajo më përpara, janë dy moshat bazë i si kontribojnë në skemën e pensioneve. Skema e pensioneve, në qofë se mungesat janë kajtë larta, në qofë se diferenca, deficiencët e kajtë larta në këtë mosh, atëre, skema jo në pensioneve është gati për të rëzuar. Pra në qofë se do të vazhdohen me këtë ritmë që të mungojnë uh, pjesa e zemrë së kontributorve të skema e pensioneve. E treta pastaj është dhe pjesa e, e, e populsit, pjesa demografike. Pra ne kemi, këta janë uh, prinder, potencial, prindit aktual. Pra njëre si do të lini fëmi sot, janë pra, plakja, kjo mosh. Pra plakja e populsis në të arnë. Dhe kjo është problemi më i madh. Ky është ky është kjo është alarmante sepse efekti i mungesës së këtyre 68000 që themi këtu edhe 100 dhe disa mijë që ishin tek tek grafiku i parë, nuk janë vetëm këta. Janë dy fish, janë fëmijët e këtyre. Dy herë kaq, janë fëmijët e këtyre. Këta që do të ishin nesër, do të jenë nesër kontributorët. Pra efekti nuk do të parë vetëm në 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 shifrat në në, në, shifatë, në, disa vite. Në në, vetë, në, vetë, vetëm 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 te ky brez. Por problemi kryesor është çfarë po bëhet për këtë? Dhe jo, uh, ne kemi... Se po ikin, njërë të diskutojmë qëtë, sepse zakonisht i kontruri, Ka kaluar e o fasë kaluar në në kryesisht krau i punës, oh, ta një i kene oh, dhe njërzit e kualifikuar. Një njëri kualifikuar në Shqipëri mund të jetoj, sot i soko. Ne e dim. Êshtë vetëm faktori ekonomik, a i që në ashtu në të largohemi? Jo, jo, absolutisht jo. Kemi, jemi shkëputur nga të larguar në pre, pre faktorit ekonomik që në vitin 2000, 2011. Pra, të fundit e faktorit ekonomik të cilët do të donit të ikni nga Shqipëria ka niku në 2011, tentuan të bënin uh, ikin e që në 2011, kur liberalizuan vizat. Tashmë nuk ikën nuk ikën më, nuk ikin më ashtu siç e thëtë ti. Nuk ikin më njerëz të cilët nuk kanë punë. Jo, këta që po ikin sot aktualisht janë trurë i Shqipërisë. Pra janë njerëz që kanë të ardhurat mira, kanë punë të mira, por praktikisht për shkak se Shqipëria nuk të ofron shërbime të bazë, siç janë dy janë shërbime të bazë, që është arsimi dhe shëndetësia. Mm -hmm. Arsimi për fëmijë dhe shëndetësia, qoftë për vete, qoftë për fëmijët e tyre. Këto janë dy arsye kryesore që detyrojnë shtresën e mesme sot, që të largohet që të emigrojë. Pra nuk është thjesht mungesa e punës ose mungesa e një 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 vendi pune apo mungesa e disa të ardhurave. Jo. Në përgjithësi dhe sot fenomeni që ka filluar që në 2015-ën dhe vazhdon akoma sot, nuk është më njerëz që si ikin për të kërkuar një punë, por ikin njerëz për të kërkuar një jetë më të mirë, pra për të kërkuar një shtet që i realizon të ardhurat i organizon të gjitha shtetit, është vetëm faj shtetit, pasi zakonisht një ndërteza që dëgjojmë gjithmonë edhe nga opozita, apo edhe në kunder balans, pas edhe nga pala tjetër, është që ka munges shprese. Shpresa përgjësish kërkohet nga qeveria, po kërkohet edhe nga letemi nga opozita, apo nga partit e tjera në minoran cilët mund t'jenë alternativë, rëmzuse. Pse shkryuar kjo situada? Apo për balet ekonomia dhe vëndi me munges në shpreses? Po, unë do t'i ndanë opozita dhe unë do, un do t t politika, të ndaj unë do të quaj të gjithë politikën. Por të gjitha në rast gjithë politikam të rëndë. gjithë politika, gjithë politika nuk prodhon më shpresë. Ky është problemi kryesor. Dhe ë uh, nuk ka më revolucione. Ky është migrimi sot. Po lejoja diku është revolucioni heshtur. Sot revolucionet nuk janë më me luftë, më për para. Njerëzit nuk duan të ndryshojnë këtë që. Njerëzit për shkak të globalizimit mm -hmm. ikin tashmë. Ky është revolucioni njerëzve. Pra njerëzit nuk qohen më për të ndryshuar diçka që është keq. Jo më jo, e lën ashtu si ç'është atë që është keqë dhe ikin diku ku është mirë, ku është gati. Pra ndaj dhe njerëzit ikin sot, dhe është evolucioni njerëzve. Mungesa shpresës, nga politika, nga qoftë evolucioni social, qoftë edhe shëqëria, stati ku ka arritëm shëqëria, pra ne nuk arritëm, jo vetëm politika nuk u shkëput do të, nuk u shkëputëm do të asë si shëqëri, nga jo që ne lam pas në vitin 1990. Qëfar duhet bërë në të kushtan? Ti se arsimi shëndetsia dy sektorët të do mëzdoshën për shtres në mesme. A mi afton vetëm kjo për ti mbajtur këtu? Shiko, kjo do tishtë e një filimi mbarë për, për të reguar që uh, po e prekim aty ku është problemi. Pra, po e prekim për problemi, po i shkojmë problemi dhe në paltë. Kjo do tishtë e një filimi mbarë, sepse natyrysh i gjërat që, që e shtynë shëqërin që të largohet, të migrojë, nuk janë vetëm këto të dyja, por unë po them që dy elementet bazë janë arsimi dhe shëndetsia. Dhe natyrysh një qeveri Uh, apo një drejtus, një, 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 një uh, menagjim, menagjim politik më i mirë i arsimit dhe i shëndecis, arritja e standartëve, disa standartëve në arsimit dhe në shëndeci, ndoshta do të kryon të një shtrat të partë të mirë, pozitiv, për të bindur njerëzi që këtu mund dhe, dhe të bëhet këj vënd. Sepse kjo është problemi kërësor. Retorika kërësor e sot është këj vënd nuk bëhet. Mm -hmm. Dhe kjo është ajo që ka nevojë të gjithë dhe nuk e ka nevojë vetëm ata që s'kan punë, por e kanë dhe ata që kanë punë dhe që kanë të ardhurat shumë të mira, madje, por që praktikisht e shohin që jeta e tyre është më tezë sa thjesht një punë. Qartë. Grafiku numër 4, lutem regjia. Zoi Soko, sot gjatë paraditës një ndëshvillimet ekonomike ka qenë edhe fakti një një takim Banka Botërore, Fondi Monetar Ndërkombëtar me përfaqësues të Ministrisë Financave, Qeverisë Shqiptare, të cilët këtu kemi valtë emigrimit. Në fakt 90 milion të ikur, 96 97 500 2011 300 2015 në vim 400.000. Grafiko numër 5 lutëm regjia. Dhe për përdvijuar argumentin, një ndër element të cilët është diskutuar është pikërisht rezicjet që mund të ketë bugjeti i shtetit. është, është lërsuar progres më në mënyrën së si menagjohë, transparenca në tërsi, por banka votrore rekomandon disa element ku qeveria shqiptare duhet këtë kujdes. Monitorimi njësive jo bugjetore, menagjimi investimeve publike, lidhja me mirë me strategjive sektoriale dhe bugjetit, monitorimi sistematikit dhe tyrimeve, pra bërët fjallë për borgjët e bashkluera, për mbushja e gjëthjeve të auditit jashtëm, pra në qëfëse kapet uh, abuzime me fondet bugjetore të institucioneve, të meren parasysh edhe uh, rekomandimet, por edhe ndoshta edhe ato që qohen për ndjekje penale në pas në prokurori, dhe rol mi fuqishëm i parlamentit në logarithënje. Si shëf të rekomandime? Pa vashësit se është fshehur mes të tjerave, unë do të teksoja që e treta, pika e treta është letemi rekomandimi më delikat, ose e, ajo që bakën pëtërori ka dhe që në raport edhe unë isha e u informovan lidi me raportin e bankës botërore, pika e tretë është ajo ku bankën botërore ka shqetsimin më të madhë. Shë lidi si me mirë me strategjive sektoriali dhe budgetit. Qa do të thotë? Dhe kjo e ka një emër. Pra, programin programi 1 miliard dolarë sot. Programin 1 billion sot. Uh -huh. është një programin cili e erdi out of blue, pa një studim të mirë fillët. Pa një, një uh, uh, analist të qartë të kapaciteteve që i kërkon të angazhosh, kapaciteteve financiare që i kërkon që të angazhosh, dhe përfitimeve. Lidhjes strategjive sektoriale dhe kjo program, ku lidhet me strategjive sektoriale, dhe cilat janë miratuar dhe janë program, dhe le temi janë traseja a fat e etjes ekonomisë pra, shqiptare. Pra ka të bëjë vetëm me një miliard që me, me programin një miliard që si pasush? Dhe me program, po, me të, të gjithë programin, të gjith me të gjithë gjith programin, në kuptonë e... në fund të fundit të gjithë sektorot, jo vetëm pjesën e infrastrukturës, është fokusuar fakti që këtu po prishën disa lekë dhe nuk janë pak, po janë gati 25% të buxhetit mm. të shtetit, po prishën disa lekë dhe nuk ka një lidhje të mirë me strategjive të atyre që ne kemi rënë dakord sot banka botror dhe dhe sa që ti po bën. Pra nuk ka një lidhje organike. Dhe kjo është kryesorja. Dhe e dyta pastaj është menaxhimi i investimeve publike është, uh, letemi pjesa e shumë diskutuar... Si ta kukim, menagjimi është që të ndjekim kontrata, të bëjnë me cilësi, të mos më basim pjesa, pjesa para pjesa të rrugës, sësi... Pjesa e shumë diskutuar e koncesioneve, pjesa e, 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 e kostove, pjesa e kostove të tenderave, pjesa e, mm. e të gjitha tyre që ka rënduar në farmase bugjet në shtetit në mënyrë të pa drejt. Pra të gjitha ato të cilat të projnë nga fakti i vlerës që, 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 që marim dhe, dhe shmimi që paguen, janë ato që banka potrore thot që Duhet pasur një sy pa tjetët të këmenagjimi i investimeve publike, sepse praktikisht dhe më sot nuk është se kemi performuar mirë. Interesante, monitorimi sistemik i detyrimeve. <tjede>... Ne i rikëtemi vazhdimisht <tjede>... e këtha fondi monetar në dërkomtar <tjede>... për 2017 në që ishin gati 120 milion euro cilat ishin krijuar si detyrime, Ministri e Finansa e Mori përsi për që nuk do të kryon të më borgjet të tila. Banka botrore e rikëthen Problemi nuk është vetëm të këtë detyrimet e prapo Problemi është se ne padëm një strategi të gjithë konsolidimi konsolidimin fiskale, cila u uh, deshje të ndërhyrën mërë 3 herë, kemi ndërhyrë 3 herë dhe tani për vendusë një kuatë borgji, një nivel borgji. Pra nisëm që në 2019, në majmëndin në 2014 në strategi në afatmesme afat të borgjit, të trajtimit të borgjit, në 2014, ne padëm nivelin e, e miratuar për vitin 2019, ishte 60% e ripam për sërinë në 2016, e në quam të 65%, e ripam prapë sot për 2016. Grafikun të lutë e 68%. 68%. Nuk, ka një, nuk ka një vëzhgjim, nuk ka një monitorim të mirë të situatës porë në Shqipëri. Për er. vërësisht revolucionit fiskal me, me, me er. detyrimet. Përmbushja mbushja gjetjeve të auditit jashtëm, Zakonisht, gjithë institucionet kanë audite, është edhe kontroli i lartë i shtetit, i cili i monitoron pasaj mënyrën se si institucionet shtetërore, bugjetore, po, jo lart bugjetore, menagjojnë, atër besoj që ka për kontroli i lartë i lart lart shtetit. sepse do ishte auditit brëndshëm në rase do t'ishte auditit institucioneve. Po, sepse praktikisht që andodhë dhe këtë përplasit me, me institucionet, është që kontroli i lartë i shtetit gjithmonit akon opozitës, nësa mm -hmm. uh, institucionet janë të pozitës, shu që gjitha gjetet e kontroli i lartë i shtetit, për pra ato që lën janë në trajtën e rekomandimit bas të ligjit. Asë një nuk përën parasysh. Dhe në pjesën më të madhe i një rojnë, që duhet ndërhyrja e forse madhore për të thënë në institucione që shiko, merë një parasysh e komandimit që lëpë, pavërsi se juve i takoni dy skajet ndryshme të ndryshmet segmentit me politik. Në fakt, kjo është një stori, uh, panu është që vion për shumë vitesh, unë bajmon të ashtë 15-20 vite, Njësa korupcion e cila nuk nuk arin të reflektoj, nuk arin do të kaloj përtej tej nevojës dhe, dhe të rrëvë të shtetit. Roli më i fuqishëm i parlamentit në logarithënje, si institucioni më i lartë në logarithënje, ma di, ishte fjalë për fjalë dhe rekomandimi bankës Botërore, Nuk për po e kryen ku shteti po, legislativ dhe të rrëvë në vetë? Po, naturirësi, përshka këtë faktis se pjesa me madhe institucionet të cilat kanë pasur probleme, të cilat kanë hasur probleme, dhe nga pipajme budgetore, janë Uh, anashkaluar, të themi, bugjeti shtetit, uh, parlamentit në lidhje me, me, me shpenzimet publike ka një rol tangencial, fare. Në më dhe në thjesht miratona të ligjin e, e bugjetit dhe pasaj nuk meret më pavarësisht tentativa të disa prej deputete, mund tjenë me kokra deputete të cilët kujdesen dhe më më për monitorimin e, e shpenzimit bugjetit. Shqy që ajo patete që duhet pasu një rol më të fuqishëm qofte dhe në, në, në praktikën në, në praktikën protokollare të interpellancave apo të, të, të seancave të tjera, të format të tjera të cilat paracitën, po edhe në, edhe në interesin e drejt për drejt deputetve të, të, të zonat të aktuar për mënyrës si shpensojnë paratë brënda zonat të tyre elektorale. Në fa, ajo që mund të bëjë parlamentit në bazë të rekomandimit bankës botrore, është thjesht letemi trajtimi, publik i këtyre e, diskutimeve, Logaridoni. i këtyre problematikave, vetëm kaqë. Logarithoni, sepse pra, praktikisht mm -hmm. është organi me lartë, është organi me lartë legislativë, Nësë të cili, do në të sparat të cilit do t'jarë në logaritë që të gjithë, për gjitha, gjitha njësit bugjetore, jo bugjetore, publike, ma djetë e private. Duke që se minuta dhe fundi, duhet marrë vetëm një mendim, për pikën një është monitorimi njësive jo bugjetore, i nënkupton kërësish ujësilësa, duke të thënë se po. qeveria zbaton nga një shkurtje dhe reformën në ujtë, tashma? Po, tashmë? praktikisht ujësilësat, por letemi modeli ujësilësit, të cilat janë mm -hmm. në sisteme njësi jo bugjetore, të cilat kanë efekt në bugjet në shtetë, ose mësak kanë efekt në borgjë, në borë. Shku që praktikisht ajo thot që kini parasysh që uh, njësit bugjetore pavarësi se nuk janë bugjetore, ato ju kryojnë impact juve në përmjet borëve që kryojnë dhe në përmjet detyrimet të pashlure që kanë. Kështu që praktikisht uh, njësy du të keni patjetë të kato njësit jo bugjetore. Dhe soko të që ishen para pasuri. Falenderu ty. Falenderu dhe ju të dashur mi që në ndoqët, shemi të mërkurën në rubrikën tonë. Miro pafshem.